Se juve e tha, do duaj që fillimisht për këto paknaqësi të diskutoj në kuadër të Bashkisë Islame të Kosovës, cilë në fakt edhe kam pas një reagim lidhje me këtë çështje, derisa një opsion tjetër është përçarja e shqiptarëve cilë jetojnë në Kosovë. Sipas juve, cila mund tjetë arsye gjithë kësaj nisme, kësaj iniciative? Për në këtë drejtim nuk duhet të jap mendim as për as kundër. As lidhje me çështjen e tillë që është në kuadër të kurnizave. Mos e thoni kisha xhamia se thjesht shqiptarë shqiptaria dhe as kundër kësaj. Na prezuim se thash edhe në fillim, nuk i njoh organizatorët, nuk e di nga vjen iniciativa e tillë, dhe nuk e di nga do të shkojnë ta njerëz. Pra mëna ose ky organizim. Për mua nuk ka më rëndësi që sta këto të klinon, ku është mojt me një podrum, apo mojt jashtë podrumit në hotel apo ku nuk është ajo formë e rëndësi. Më rëndësi është nga rrjedh kjo iniciativë, nga rrjedh ky organizim. Në çfarë son ne po them? Është rezultat i ndonjë çështje të brendshme të besimit fetar, atë i takon pikërisht organizatës së tillë, në krye të cilës është zoti Nai Ternova, të merret me këtë çështje, të minjanojë ato konflikte që mos lejojnë fërkime dhe pakënaqësi brenda përmendja besimit të tillë. Në çfarë son rezultat i huaj duhet të ftohet. Profesor, po duhet të pyet krejt shumë shkurt sepse kemi kohën pa kufizuar, në vlerësimin tuaj, feja a e pengon nacionalizmin? Pra, në këtë rast, feja a e pengon shqiptarizmin? Sepse në disa raste, pra, kjo çështja religjioze dhe nacionale duket se në një farë mënyrë përplaset her pas here. Një duhet ta themi, feja çdo herë ka qenë produkt i faktorit të cilët ka sunduar në një vend të caktuar. Edhe është mbrojtur nga shtet i cili ka sunduar në një vend të caktuar. E morëm firmën Simone, që keni marrë ne pas kohës e s'këmë dot, në përmes formave të ndryshme imponuese, të dhunës, të masakrave, të terrorit, të presionit ekonomik, social, shoqëror dhe kujtë të tjera, dhe naturisht ata që në bashku me firmën Simone kanë pasur, kanë zhuar mbrojtjen e perandorisë së Simone. Të tjera që janë bashkuar, shumica për tyre është detyruar të largohen prej male për të ruajtur nga ushtria dhe gjenda dhe asaj kohë për endur qësmone, dhe të tjere të kjojnë shpërngurin dhe burë në visit të ndryshme të Anadolë, të Matutje, deri në Siri, në Palestinë, ku edhe sot qasin për njerëzit tanë që në Egypt, që në bra nga ona e forcave të ndryshme atje. Pra, feja i ka shërbyllë qdo herë shtetit në pushtet. I ka shërbyllë qdo herë partijës në pushtet. As një herë nuk ka qenë në shërbim të popullit. Feja muslimani kështu ka qenë rrjedhimisht për 500 vjet gjatë historisë, të na thonë historia jonë. Zoti Klinon ku mund të mëson ku me ti mendimi, ose drejtë e ti individuale të jetë ku me ti mendimi. Po, kjo është mendimi imi i bazuar në atë që unë kam studiuar. Mirë, faleminderit shumë profesor për inkuadrimin e drejtë për drejtë. Dhe ndoket se profesori veç po e parandjen se do të ketë këtë një reagim. Po, nëse ka profesori gatishmëri, le ta pret edhe një reagim nga ana e zotit Klinako. Në qofë se me jepë një mundësin, pastaj me reagu edhe unë. Mirë, po, shkurtimisht, lutem. Ok, brev. Profesor Muhameti, në respektoj për kontributin e ti edhe për dobit e prej ti që ka posë këj ven edhe shëshia këti veni për fusha tjera edhe për profesionalizmin e ti përsa e përket shkencave politiko-juridike. Përsa e përket qosës dhe reflektimit bi historinë të unë, besoj që na e kemi një loj historiografi që është ndikume tërsisht prej komunizmit dhe si e tilë, fejnë është e gjithë mund si të hujë dhe si të shka trishtushme për njeri ju. Ne dim edhe për gjitha shkencave, heç nëse nuk lidhme ka feja, veç për antropologjisë kulturore munis, e shumë se qësa është rëndësishme feja për individin. Dhe njëtën kohë, so ka